Mirëdita. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale ju bën me dije situatën epidemiologjike në vend, ku vijon të ketë shtrime të reja në spital, vijon të ketë rritje të të prekurve me COVID-19 pothuajse në gjithë Shqipërinë. Ndaj ftojmë çdo qytetar të tregoj kujdes në ruajtjen e higjienës personale, në mbajtjen e maskës dhe distancës fizike në ambientet publike. Fatkeqësisht, me gjithë përpjekjet e stafit mjekësor, tre qytetar kanë humbur betejën me COVID-19 në 24 orët e fundit. Një 44 vjeçare nga Durrësi, një pacient 71 vjeçar nga Tirana dhe një pacient 85 vjeçar gjithashtu nga Tirana. Të tre pacientët kishin disa sëmundje peshqoqëruese dhe nuk kanë mundur të mbijetojnë për shkak të rëndimit të gjendjes shëndetësore, pavarësisht trajtimit intensiv nga stafi mjekësor. Vijon të ketë shtrime në spitalin infektiv, aktualisht po trajtohen 79 pacient, 7 prej tyre në terapi intensive dhe 3 janë të intubuar. Ndërkohë kanë vijuar testimet në laboratorin e virologjisë në Institutin e Shëndetit Publik dhe gjatë 24 orëve të fundit janë kryer 371 testime për të dyshuar të prekur me COVID-19, nga të cilat janë konfirmuar pozitiv 69 raste. Shpërndarja gjeografike e tyre është si vijon. 23 raste në Tiranë, nga 10 raste në Durrës, Kruj, 6 në Vlorë, 5 në Matë, nga 4 raste në Kurbin, Kamëz, nga 2 raste në Shkodër, Fier, Kavaj, 1 rast në Lushnje. Pavarësisht rasteve ditore të identifikuara pozitive, lajmi mirë është se në 24 orët e fundit janë 25 qytetarë të shëruar, duke çuar në 1459 numrin e të shëruarve që nga fillimi i epidemisë. Në vendin ton aktualisht janë 1014 persona aktiv me COVID-19, kryesisht në Tiranë, Shkodër, Durrës. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale apelon qytetarët, bizneset, që në mënyrë strikte të respektojnë zbatimin e masave të rekomanduara, distanca fizike, përdorimi i maskave apo barierave mbrojtëse, në shërbim dhe kur nuk është e mundur të respektohet distanca, higjiena personale, dezinfektimi i ambienteve, aerosja e tyre. Inspektorët e task forces anti-Covid do të vijojnë me kontrollet në çdo subjekt, në çdo institucion apo biznes tregtar për zbatimin e protokolleve të sigurisë. Shkelja e rregullave nga kushdo do të konsiderohet rrezik për jetën dhe shëndetin e të tjerëve. Ministria e Shëndetësisë dhe Mbrojtjes Sociale dhe njëherë ka një lutje për qytetarët dhe bizneset që të jenë të kujdesshëm. Nëse keni shenja të sëmundjes, lutemi telefononi në numrin e urgjencës kombëtare 127 dhe në linjën e gjelbër 0800 40 40 për informacione rreth COVID-19 dhe këshillim psikologjik. Faleminderit.